4 persona u arrestuan si të dyshuar për terrorizëm dhe pjesëmarrje në celulën belge në Greqi mbrëmjen e së shtunës, por asnjë prej tyre nuk është i shumë kërkuari drejtues i grupit. Megjithëse njëri prej të arrestuarve vjen nga Belgjika, fotot dhe analizat e ADN-s apo shenjat e gishtrimve kanë rezultuar të gjitha negative dhe nuk janë përputhur me të dhënat e policisë belge. Të shtunën në mbrëmje ka ardhur edhe njoftimi se asnjë prej të dyshuarve dhe që kanë rënë në pranga nuk ka lidhje me celulën belge. Abdelhamid Abaud, 27 vjeç, është islamisti me origjinë nga Marok që kishte vendbanimin e tij në Bruksel, por ishte larguar për të luftuar në Siri. Gjurma e tij e fundit vjen nga Greqia, ku sipas policisë belge, por edhe FBI-s amerikane, që ndihmon në hetime, ka telefonuar të vëllain e tij në Belgjik. Marokeni shfaqet në disa video të ISIS, në njërin prej cilave drejton një makinë me të cilën tërheq zvar 4 kufoma të përçudnuara. Në verën e videot të shkuar, Belgjika u shokua nga fotot e vëllait të tij, atëherë 13 vjeçar, i cili pozonte me armë dhe që më pas e ka ndjekur vëllain e madh në Siri në luftë për krah ISIS.